Përshëndetje të dashur miq. Sofra pranë jush do jetë pak më ndryshe. Nuk jemi në një sofër, nuk jemi në një studio, nuk kemi një të ftuar. Sot do ndalemi pak në rutinën e përditshme, ku do prekim një temë që na përket të gjithëve. Në këto ditë dimri, kur secili prej nesh lëviz çdo ditë me metro, taksi, autobus, trolej, e kam ndjerë të nevojshme të bëj një reflektim të vogël për një temë shumë të madhe, shëndetin. Pamjet në vazhdim flasin për jetën tonë të përditshme, edhe aty do kemi disa mendime që besoj se na përkasin të gjithëve. Le t'i ndjekim. Këto janë pamjet të përditshme që neve udhtojmë çdo ditë me metro, autobus, trolej, taksi. Njerëzit lëvizin çdo ditë, pavarësisht motit, pavarësisht çdo lodhje. Dimri na ka sjell jo vetëm të ftohtin, por edhe një rritje të madhe të virozave, temperaturë, dhimbje, trupi, lodhje, koll. Shumë njerëz janë këto ditë në shtëpi të sëmurë. Të tjerët vazhdojnë përditshmërinë e tyre sepse jeta nuk mund të ndalet. Në transportet publike dhe në ambientet e mbyllura shohim diçka që përsëritet shpesh: mungesa e kujdesit. E di çfarë më ka bërë përshtypje këto ditë? Që jemi në mes të dimrit, në mes të janarit, dhe pothuajse të gjithë kemi dikë që është i smur, me temperaturë, me viroz. Unë lëviz çdo ditë me metro dhe autobus, dhe se shumë të tjerë. Dhe ajo që është dhe që shoh, është se jeta vazhdon normalisht, por kujdesi jo. Gjithmonë shikojmë njerëz që kolliten, nuk ndihen mirë, po janë aty pa maskë, pas një lloj mbrojtje. Kjo nuk vjen nga pakujdesia për të keq, po sepse rutina na ka bërë të harrojmë sa lehtë transmetohen viruset. Dhe kështu ndalem pak dhe them, shëndeti nuk është vetëm një çështje personale, është dhe një respekt për njëri tjetrin. Grekët kanë një shprehje shumë të bukur që mua më pëlqen shumë. Prosehis ja na ehis. Që do thotë kujdesesh që të kesh. Dhe kjo vlen sidomos për shëndetin. Farmacit janë bërë ndër vendet më të preferuara. Vitamina, suplimente, antibiotik, shpesh pa recetë dhe shpesh pa këshill mjekësore. Kohët e fundit shohim diçka tjetër shumë shpesh. Farmacit janë gjithmonë plot, janë bërë pjesë e përditshmërisë sonë, por duhet të themi qartë se jo çdo temperaturë ka nevojë për një antibiotik, dhe jo çdo viroz shirohet me ilaçe. Dhe vetë mjekimi, në shumë raste, na bën më shumë dëm se sa të jemi mirë. Prandaj, do ndajmë vetëm disa këshilla të thjeshta, jo si mjeke, por si një njeri që jetoi dhe unë në të njëjtën përditshmëri si juve. E para duhet të dëgjojmë trupin vetin. Καλημέρα σας. Έχουμε έρθει στο φαρμακείο της γειτονιάς, στο φαρμακείο της Ηρίδας, που είναι στην Ανθούπολη, κοντά στη στάση του μετρό. Όποτε η Ηρίδα έχει μία εικόνα καθημερινή, τι γίνεται με τις ιώσεις. Και θα θέλαμε να την ρωτήσουμε τι βιώνει αυτές τις μέρες με τους ασθενείς. Πράγματι, υπάρχει μια πολύ μεγάλη έξαρση το τελευταίο διάστημα και στον ιό της γρίπης και στον COVID και στον RSV, που είναι ιός του ανώτερου αναπνευστικού συστήματος. Καλό θα ήταν όσοι άνθρωποι χρησιμοποιούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς και γενικά κινούνται αρκετά έξω, να προσέχουν, να φοράνε μάσκα, να πλένουν τα χέρια τους. Σαφώς παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η διατροφή μας, πολλά λαχανικά όσπρια. Και για τη θωράκιση του οργανισμού, καλό θα ήταν να παίρνουμε και κάποιο συμπλήρωμα διατροφής, όπως είναι κάποια βιταμίνη C, ψευδάργυρο, βιταμίνη D, που βοηθάνε πάρα πολύ. Σε περίπτωση που έχετε κάποιο σύμπτωμα, καλό είναι να επισκεφτείτε τον γιατρό σας για να σας γράψει και τα αντίστοιχα φάρμακα. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλή Elagjes, aty ku Irida ndeshet çdo ditë me klientët e saj, na i bëri të qartë se ditët e fundit po pikërisht ka një influks të madh të virozave.
Ajo tha se shumë njerëz vinë bëjnë vaksinën dhe marrin shumë medikamente të ndryshme, duke dhënë dhe disa këshilla se si të mbrohemi, duke larë shpesh duart, duke marrë një si bliroma për ushqimin, duke ngrënë mirë fruta dhe perime, dhe në qoftë se kemi diçka më tepër, t'i drejtohemi mjekët. Mos të marrim asnjëherë një mjekim pa recetën e mjekëve. Në fund dua të ndalem pak tek pamjet e gjelbra të natyrës të lulishtes, sepse shëndeti nuk është vetëm të mos jemi të sëmurë, por edhe një ekuilibër. Është mendje e qetë, një frymarrje e thellë. Ndonjëherë dhe një shëtitje e vogël pak në ajër të pastër na bën më shumë se sa ne mendojmë. Sofra sot na kishte një kujtesë se duhet të kujdesemi më shumë për veten dhe për njëri tjetrin, sepse shëndeti na përket të gjithëve. Sofra pranë jush, sot pranë jetës.